Cila po shkon? Që ty? A po shkoj me qëto shtun të bona ma interesant emisionin? Ja që që ty, nashta pak ma. Tash po di ma që të po më vjen. Hajde, shkojmë. E, mirëmbrëma shikues të nderuar, atëherë shkojna me emisionin Pa Teklif që ka marrë jehonë edhe Valbon kohëve të fundit. Dhe më thonë, është ky emisioni i dytë që shkojna me Pa Teklif, me një emision ku gratë tona mund të shprehen lirisht. Është prodhim vendor, për arsye se edhe musafirët i kena vendor. Faleminderit shumë. Atëherë, unë emisionin që lam i pat edhe dy gratë që u shprehen të lirshëm. Dhe më thonë, u shprehen për burrat e tyne që i morën Sherri i mësitav, zoti i vraft, dhe më thonë, që i kanë shti me shku të burri me zër. Tema ka qenë atëherë martesa, sonte tema do t'jetë periudha martesore, dhe më thonë, prej t'hanës haninaj, qysh kanë kaluar të një burri veti, qysh e kanë mujt me dasht një burrë dhe vetin, për shke që të, qysh kanë mujt me dasht një burrë dhe vetin, dhe më thonë, pa njoft, pa kurgjë hiq, atëherë, periudha martesore për këtë temë do të flasmi prapë me dy kolegët e mia, me dy mikeshat e mia, që tash veç mo i njifni, është Dardona edhe Beti, pe kena dhe musafir special. Atëherë, e ftojmë Dardonën edhe Betin me duartrokitje të madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po ashtu, po ashtu musafir special. Musafire speciale është kejshikja jame, që edhe kjo fakt ka mungue, është një njësi mësimore mrapa, po besoj, nëse kjo është e suksesshme dhe mirë, do t'i nxanë këta me detyrë shtëpie. Atëherë, mirë mrama dhe mirë se erdh, Dardone. A jeni mirë? Nam. Qysh është ai burr? Nam. Qysh është ai e vjehër? Shkrum. Djali qysh është? Shkrum. Ata shuk. O, nam. Vulkanizeri. Po, Allah, shkrum. 3 me 4 shkrum e nama? Po, dy cement një zollë. O, lë zoti truqi edhe. Qysh je? Nam. Qysh ai djalë? Shkrum. Ti vetë qysh je? Nam. Ata rreth krejt. A, shkrum. 3 me 4 edhe ju, a? Nam. Ërë, vani për juve. Kejshike. A jeni mirë? Nam. A jeni ri? Shkrum. Ai djalë? Nam. Mahalla? Shkrum. E gëzëfsh, ërë ëllë. Atëre, qysh përnini? Mirë. Më një mja boko me shtimuli ma lirë? Qa është? Mi kishe. Qysh je? Nam. Qysh ai burr? Shkrum. Vetë qysh je? Nam. Qysh a mahalla shkruma? Nam. Shkrum e kum lau. Këshike qysh je? Nam. Qysh ai burr? Shkrum. Ai djalë? Nam. Ai vjeher? Shkrum. Ai vjeher? Shkrum. A sheqer? Që kështë të nderuar, emisioni veç po vjen e të nxehtë, dhe më thonë kur në me dhe shkrum po flasin mikeshat e mia. Atëherë mo Betin për njëfni, Dardone për njëfni, që u prezentun me një histori që na dhanë shumë emision. Ka ardhë e, dikun deri në 3000 emaila kanë ardhë që jem prek shumë edhe me emocionet në shtëpia të veta si dhe Beti që ra unë të ljeg i sillëm kryp, i gjojtëm plum, allti, gjithçka menzi e fillëm. Po edhe musafirin që ju thash që e kena special. Kjo do të rrëfen edhe jetën e vet, se qysh u martu, qysh u zezu. Do të kallzon jetën e vet, edhe kjo një ngjarje, një rrëfim të vetin. Kjo është keshikja jonë. Kjo fakt nuk do të na kallzon për periudhën martesore për arsye se një emision është mrapa, po do të na kallzon sa dhe pak se qysh erdh deri te martesa, kush ke sebep, kush ke ai taksiratçi, kush ke ai qysh e natës. Keshike mirë se keni ardhur. Se gjeta i këshike, Edhe herë si se sa pënini. jam të të pritën në ranë. Faleminderit për Faleminderit. kolona që është i keshike. A të mund të na kallzoni, a mund të gërthoni veti se qysh u takut me atë njerin, qysh u dashurut, si ishte ndjenja e parë që ai të tha të dua, e mos flasim tani për puthjet e përputhjet. Atëherë, isha një koncert humanitar, ojte. Që është? Po që shumë konë. Po i bet! Fal, këshike, po hisëm për mona që si ngjarje. Po në koncert jam konë. Beti, bëj analizat komplet veç kjep, mos i qitë se ki nevoj. Erdhe E keshike? ku kesh të tregu. Kesh Një koncert një koncert humanitar. Qa më njëm dalën s'kene fillova kongën me knu. S'kom dit kur gjo që shumë konë të knu, veç më nalë mikrofone. Po nal mikrofonin. O, s'kom dit kur gjo heq, veç kur të më ka hyp një njere. S'ken, s'ken. Më s'ken, pa? S'ken, hypi një njere. Oj, ka të nartë, mos i bë me fjalët e vëglat moja, hypi s'ken, a penjen? Me një hermanja keqe. Orë keshike. Hypi n'sken mëri me ma ndreq mikrofonin, se s'bëj kemi ta në gjysë të kongës. Oh, veç kur ma ka kap dorën, të ma kap mikrofonin. Ku, ku? O, qysh u ngërtheva, u zbërtheva, u ngërtheu, u zbërtheu, u ngërtheu, u zbërtheu. E qysh, qysh, kesh i kem falë, qysh më shedhe me ngërthi dhe me knu kongen? A, kongen e disha për me. A kongen për me, edhe, edhe? O, të ngërthy, të zgërthy, s'di qysh. Masanej, të masishe. Kush më i ta sishe, zotja? Mori? A? Më fejoj. Me një hera, a? Më fejoj, po. Më fejoj dhe mi çoi mëset. Tane, mas një kohe shumë shkurtër dasma. Me përhajre, me gëzime, më së. Faleminderit. O, zot, mezi prita me ardhë krushqit. Si strumbollarë edhe në krushqit? Po, krushqit si strumbollarë. Qikat knajshen. Knajshen me dhe. O, zot, nuse me do vakë, që që dalën derë. Që këtë ja ka një qikat me knu Lulije Belholla. Ti e Belholla. Prit, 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 ka dhe veç, kur ti kom hap krat, pa veç më thanë mëri bëlli hongra ato molla, do dordha ti ku, ku. Më vjesh të ke martu. Tu ngërtheva, tu zbërtheva, thash qyqe më i qyshtu me ma morë ftyren. Veç kur kanë mboe, nusja jonë kallamaç. Oj, bet, bre më... Oj, bet. Bete. Po i lele të fëllë më... Qa është të kesh? I shlirem, nuk të pa det. Edhe me kesh keshër, në? Edhe... E pas ka shty sallën me. Po i kallamaç ky tha nuses. Oj, bet, zot të të vrasë. O, qysh jom konë të nejt pa lut, veç kur ja ka nis me më knu mihrije. Kneshi qikat. O, me dy mindila, thash, ku ku Ko ku më qyqe shpëtojnë dojnë me... O, qyqe. Kuj na i more mëri konga, qysh është ata dy? Ata ho, O, kur gjo veç më ka hup menja krejt, unë ngërtheva, u zbërtheva, s'kom dit kur gjo, po s'kishin thonë kopila, kishin thonë karanfila. Po e desha që nuk janë ato qashtë ashtu. E, më ta bo kështë keni pyetje, atë njerin tëna, pa ishe dikun atë njerin që të tha të dua fillim Jo, me më ngërthej ke zemra jam e ngë... Cila përshkën? Që ty? A përshkoj me qëto shtën të bona ma interesant emisionin? Ja që që ty, nashta pak ma... Tash po di ma që të po më vjen. Hajde, shkojmë. E, mi mama shikues të nderuar, atëherë shkojna me emisionin pa teklif që ka morë Jahon edhe Valbon kohëve të funit. Dhe më thonë, është ky emisioni i dytë që shkojna me pa teklif me një emision ku gratë tona mund të shprehen lirisht. Është prodhim vendor për arsye se edhe musafirët i kena vendor. Faleminderit shumë. Atëherë, Unë emisionin që lam i pat edhe dy gra që u shprehen të lirshëm, dhe më thonë, u shprehen për burrat e tyne që i morën Sherri i mësitav, zoti i vraft, dhe më thonë, që i kanë shti me shku të burri me zër. Tema ka qenë atëherë martesa, sonte tema do t'jetë periudha martesore, dhe më thonë, pejt honës haninaj, qysh kanë kaluar të një burri veti, qysh e kanë mujt me dash një burrë dhe vetin, për shke që të, qysh kanë mujt me dash një burrë dhe vetin, dhe më thonë, pa njoft, pa kurgjë hiq, atëherë, periudha martesore për këtë temë do të flasmi prapë me dy kolegët e mia, me dy mikeshat e mia, që tash veç mo i njihni është Dardona edhe Beti, pe kena edhe musafir spia, special. Atëherë, e ftojmë Dardonën edhe Betin me i dur të kitet modhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po ashtu, Po ashtu musafir special. Musafire speciale është kejshikja jame, që edhe kjo fakt ka mungue, është një njësi mësimore mrapa, po besoj nëse kjo është e suksesshme dhe mirë, do t'i nxan këta me detyrë shtëpie. Atëherë, mirë mrama dhe mirë se erdh, Dardone. A jeni mirë? Nam. Qysh është ai burr? Nam. Qysh është ai e vjeher? Shkrum. Djali qysh është? Shkrum. Ata shuk. O, nam. Vulkanizeri. Po, Allah, shkrum. 3 me 4 shkrum e nama? Po, dy cement një zollë. O, lëtë zoti truqi edhe. Qysh je? Nam. Qysh ai djalë? Shkrum. Ti vetë qysh je? Nam. Ata rreth krejt. A shkrum. 3 me 4 edhe ju, a? Nam. Ërë, vani për juve. Kejshike. A jeni mirë? Nam. A jeni njëri? Shkrum. Ai djalë? Nam. Mahalla? Shkrum. E gëzëfsh, ërë ëllë. Atëre, qysh pënini? Mirë. Mëni mja boko me shti mëni ma lirë? Qa është? Mi kishe. Qysh je? Nam. Qysh ai burr? Shkrum. Dhe qysh je? Nam. Qysh a mahalla shkrum au? Nam. Shkrum e kum lau. Po. Këshi ke qyshi? Nam. Qysh ai burr? Shkrom. Ai djal? Nam. Ai vjeher? Shkrom. Ai vjeher? Shkrom. A shyqyr? Shikues të nderuar, emisioni veç po vjen e tu nxehë, dhe me thonë kur nëmë edhe shkrum po flasin mikeshat e mia. Atëherë mo Betin pe njefni, Dardone pe njefni që u prezentun me një storje që na dhanë shumë emision. Ka ardhë e, dikun deri në 3000 emaila kanë ardhë që jem prek shumë edhe me emocionet në shtëpia të veta, sidomos Beti që ra unë të ljeg, i sillëm kryp, i gjojtëm plum, allti, gjithçka.